Për e partijisë konservatora në pushtet, ligjit dhe dretësia, e cila është në avantaj, e shikon votimin si një shans për të ruajtë të e mira sociale mujore që kanë rritur standartet e jetesës. Jam shumë i lungëtur sepse pas ka shumë vite shlobrija komuniste, kemi profesioniste vërtet në qeveri. Në qeveri nuk ka më njërës të rasti që nuk e dinë se shfa përdojnë dhe nuk kanë plane. Qeveria ka një plan dhe primi për të ardhmen. Për krasi e partis në pushtet e miratojnë qasin konservatorën në vend në një kohë të ndikimeve liberale dhe lajik nga përndimi. Nga nga tjetër, kritika thonë se e partia në pushtet ka ndërmarësulme të pamëshirëshme nda rendit pushtetuas. E... Votimi është për të mbatur që e vërin dhe politikanët përgjegjes për përmëtimet e tyre. Jemi knaqër për disa aspekte, por jo me të tjerat. Gjishka varet nga kanë vështimi. Akuza me rëndë përqendro të kërëformimi sistemi të drejtsis që është kritikuar ashpër edhe nga bashkimi Evropian dhe organizatat të drejtave të njëriot. Ka disa që druën se demokracia vendit do të dëmtojt në mënyrë të pari parushme nëse konservatorët fitoj një mandat tjetër 4 vjeqarë. Votimet e së djeles konsiderohen se zjedhët më të nëzishme në Poloni që ngrënjë një komunizmi 30 vjetë më parë.